Keni takuar zotin Pompeo, sekretarin Pompeo, këshilltarin kombëtar të sigurisë, kreun e USAID-it, gjithashtu të Bankës Botërore. Kështu na jepni një ide për marrëdhënien deri tani. Më lini ta korrigjoj për momentin, Washingtoni na e ka kaluar sa i përket politikës përçarëse. Pra, nuk jemi më vetëm. Yes, it was a very intense day of meetings. Ka qenë një ditë mjaft intensive. Being here as Prime Minister takimesh dhe që t'jem këtu si kryeministër është një nder, absolutisht një kënaqësi. Përmbyllja e të gjithë ditës i mikpritur në këtë vend i shtohet nderit dhe kënaqësisë, kështu që faleminderit për këtë. Do të thoja që në këtë moment jo vetëm kemi shumë për të shkëmbyer sa u takon marrëdhënieve tona dypalshe, por edhe sa u takon sfidave të përbashkëta, njëra prej të cilave është Irani, dhe ju e dini shumë mirë që kemi një problem me këtë vend, me regjimin e tij. Dhe sigurisht në të njëjtën kohë jemi mjaft të vetëdijshëm për faktin që ndërkohë që kemi ndërmarrë një risk duke hyrë në një operacion përbashkët me Shtetet Bashkuara të Amerikës për të shpëtuar njerëz, jeta e të cilëve kërcënohej. Në të njëjtën kohë është ndjehemi mjaft mirë që nuk kemi të vetëm në këtë. Ju referoheni mikpritjes nga Shqipëria të pjesëtarëve të Mekut që janë vendosur në Shqipëri, ndoshta një pjesë e luftarëve tuaj, ndoshta ambasadori këtu është i përfshirë. Po. Washingtoni natyrisht që ka të bëjë me këtë. Nuk është vetëm kjo, por është edhe rajoni. Ne e dim mjaft mirë që Ballkani perëndimor sot është një vend më i mirë, pikëparje mbi të gjitha palë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të saj. Dhe transformimi i pabesueshëm i hapësirës son nga një hapësirë armiqësie dhe kapituj tejet të gjatë konflikti e gjakderdhjeje në një hapësirë bashkëpunimi. Sigurisht nuk jemi ende atje ku duhet dhe mund të jemi, sepse ka ende çështje e probleme për të zgjidhur dhe ne mbështetemi shumë te ndihma e miqve tan amerikanë. Si vend, si kom shqiptar, personat që jetojnë në Shqipëri, por të gjithë ata që jetojnë në vendet e Ballkanit Perëndimor, jemi në një pozitë më të mirë. Po të kthehemi pas 30 vjetëve, pra të kthehemi pas në 30 vjetë, dhe po të përpiqemi të përfytyrojmë se si do të ishte rrjeta e historisë pas Shtetet Bashkuara të Amerikës, është e pamundur. Është e pamundur të imagjinohet që do të ishim këtu ku jemi sot. Mirë, kryeministër, herën e fundit që ishit këtu në skenën tonë në 2016-ën, gjërat ishin paksa ndryshe. Ka shumë shqetësim sot, natyrisht ka të bëjë me BE-n, me disa nga sfidat politike në rajon. Por kur ishit këtu pak vjet më parë, perspektiva e rajonit ishte krejt ndryshme. Greqia dhe Maqedonia e Veriut ishin në një bllokim, natyrisht Mali i Zi nuk ishte në NATO, ishte pjesë e dialogut me Prishtinën dhe Beogradin dhe ju ishit shumë larg bisedës për çeljen e negociatave të SHBA-s. Pra ka mjaft shqetësim për momentin e sotëm, po natyrisht me perspektivën që kemi pasur herën e fundit që ishit këtu, mund të shihni disa që është bërë një lloj progresi. Kur ju i shihni vendet në rajon se kryeministër, cila është ajo prirja kryesore? Po shkohet në rrugën e duhur apo jo? Sepse ka një lloj shqetësimi në raport me perspektivën në cilën ju e shihni progresin e bërë. Së pari, duket sikur duhet ende të përballemi me një mallkim që ka karakterizuar jetën tonë, sepse kur BE-ja ishte në formë shumë të mirë, ne ishim ata të këqinjt. Tani që jemi ata të mirët, ndoshta jo shumë të mirët, ata janë në formë të tmerrshme. Kësaj na duhet të presim momentin
ku jo vetëm ne të jemi të mirët, por dhe ata të jenë në formë të mirë. Nuk duket se është ky momenti. Sidoqoftë, është bërë progres, i mirë, edhe si thuash në bazë të kësaj metodologjie të re, miqt përmendën disa çështje dhe do thoja disa argumente janë mjaft të mira, sepse edhe përse mund ta kishim pasur më të lehtë pa këto pika, pa këto argumente. Është shumë mirë që ka pasur një diskutim për përmirësimin e metodologjisë, për ta bërë atë më të drejtë, për ta bërë më të parashikueshme për të gjithë, sepse po bëje gjithnjë më tepër një mak, e gjithmonë më tepër skizofrenike, në një situatë ku komisioni gjithmonë ka ndjekur rigorozisht detyrat që duhet të përmbusheshin nga vendet dhe Këshilli, që gjithmonë më tepër filloi të mbetej peng e agjendave politike dhe dinamikave të brendshme në vende të ndryshme. Ka patur një ndërprerje të sinjalit në rrugë shikuesimi duke ndjekur zotin Rama në këtë bashkëbisedim të hapur në Këshillin Atlantikut të rikthehej. Shqipërinë ju e përmendët me një nënqeshje pak dyshuese. Ne jemi në fakt vendi vetëm në Evropë që kemi 95% dëshire të njerëzve për qenë pjesë e BE-s. Në fakt, buzëqeshja juaj që si të thuash, ç'problem keni? Dhe në kohën kur britanikët u larguan. Por për Shqipërinë, Evropa është shumë më tepër se sa që është për vendet të tjera, sepse ne kemi kaluar një jetë të vështirë duke u mbajtur peng i perandorive që nuk i zgjodhëm. Dhe kjo është e para, jo mirëfilli perandori, por i pari vend ku donim të ishim që shprej një kohë shumë të gjatë. Dhe të qenit aty është njësoj si ti ikje për herë mallkimit të historisë e për të qenë gjithnjë të sigurt një hapësirë ku mund të vendosim për veten tonë. Ky është vizioni ideal. Natyrisht është si martesa paksa. Duhet të martohesh që të kuptosh pastaj që nuk është e njëjta gjë që kishe menduar. Megjithatë, fakti që njerëzit divorcohen nuk të bën të heqësh dorë kur do të martohesh. Kështu që pavarësisht ndarjeve midis antarëve të BE-s, pavarësisht për të ardhmen e BE-s, pavarësisht Brexitin, ju e shihni që për Shqipërinë ky është rrugtimi jashtë i mallkimi drejt Evropës, pra jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin Perëndimor. Është vetëm mënyrë dhe nuk ka alternativë. Sepse siç e thash, asnjëherë nuk kemi mundur të zgjedhim. Tani qysh prej 3 dekadave po luftojmë që t'i bëjmë zgjedhjet tona realitet, për arsyen e thjeshtë që nuk ka asnjë vend tjetër në kontinentin ton ku mund dhe duhet të jemi e të ndjemi në të njëjtën kohë të lirë e si kur jetojmë në një shoqëri të denjë e në një shtet funksional demokratik, natyrisht. Shumë prej bashkëdhetarëve tuaj vjeshtën e kaluar u zemruan me vendimin e presidentit Macron që ishte kundër hapjes bisedimeve. Në fakt, ju thatë që idetë e zotit Macron ishin një frymë e re. Ju pranuat që ato ishin geopolitikisht të gabuara, por çfarë kuptoni me një frymë e re? Dhe si është bashkëbisedimi juaj me Francën, me Parisin në këtë proces? Është e vërtetë që përpara tërmetit fizik patëm një tërmet psikologjik. Vendimi i mos
mosmarrjes së vendimit për të çelur bisedimet për antarësim u perceptua shumë keq. Sfari sepse e meritonim, sepse bëm gjithçka që një vend si ne duhej të bënte për të çelur bisedimet për antarësim. Dhe së dyti, asnjë vend më përpara, dhe po flas me fakte, nuk po jap opinione, asnjë vend përpara bisedimeve për antarësim, nga ato vende që tashmë janë bisedime apo brenda NB-e, nuk ka bërë aq shumë sa ç'kemi bërë ne për çelur bisedimet për antarësim. Jo sepse ne jemi më të mirë se sa secili prej tyre, por sepse procesi u bë gjithmonë më tepër kërkues. E sepse kërkesat për vendin tjetër në radhë u bën gjithmonë e më tepër specifike. Natyrisht. Ne i kemi të gjitha problemet për të cilat flitet. Natyrisht kemi probleme me krimin, natyrisht kemi probleme me korrupsionin, kemi probleme për të pasur institucione më transparente, më mirë funksionale, kështu me radhë, por po të mos i kishim pasur këto probleme, do të kërkonim që të bëheshim antar që sot. Ndaj, këto janë probleme që sot janë më pak se ç'ishin ca vjet më parë. Dhe në përpjekjen për të zgjidhur deri në shkallën që kanë zgjidhur shtetet anëtare, duhet që të hapen bisedimet për antarësim. Nuk është thjesht të pretendosh që të marrësh një dhuratë apo nuk di. Pretendojmë që të marrim transferim të njohurive, të dijeve se si të lëvizim nëpërmjet një udhërhyesi mjaft të mirë konsoliduar që na ndihmoj të ndërtojmë të gjithë mekanizmat e një shteti funksional antar të BE-s. Lini t'ju jap një shembull, reforma në drejtësi. Ne kemi dëgjuar shumë herë për reformën në drejtësi. Pra kishim dëgjuar shumë në 30 vjet, por se kishim bërë asnjëherë. Reforma në drejtësi që po kryejmë tashmë është një reformë reale. Dhe është bërë e mundur, dhe është e mundur vetëm për shkak të mbështetjes së fortë të vendit tuaj, Shtetet e Bashkuara, dhe fal mbështetjes dhe njohurive të Bashkimit Evropian. Pra, Bashkimi Evropian jo vetëm është një stimul mjaft i fortë në përfytyrimin ton dhe në nxitjen e përpjekjeve tona, por gjithashtu edhe një bazë njohurish, dijesh. Duat t'i kthehem disa çështjeve të reformave, por në të njëjtën kohë, ajo çfarë kam thënë gjithmonë për ta përmbyllur për francezët, kam thënë gjithmonë që dëgjoni, nuk ka të bëjë me ne. Dhe në fakt ajo çfarë po ndodh gjatë këtyre ditëve e bën shumë të qartë. Nuk ka të bëjë me ne, ka të bëjë me ata, ka të bëjë me vendimin e tyre, vendimin e përbashkët tyre se çfarë duan për veten e tyre dhe çfarë duan për procesin e zgjerimit. Natyrisht, kanë një nivel të caktuar hipokrizie, sepse do të kishte qenë shumë më tepër e natyrshme, shumë më tepër e ndershme, shumë më tepër e pranueshme që të thonin, dëgjoni, ju i keni bërë detyrat, por ne nuk jemi gati të flasim për këtë tani sepse duhet të zgjidhim ca probleme. Dhe për këtë duhet të them, presidenti francez ka qenë më i drejt për drejti. Sepse është gjithmonë e lehtë që të thuash apo dish arsye që ti thuash një vendi si Shqipëria, Maqedonia e Veriut apo gjitha vendeve të Ballkanit, rajon Ballkanit që jo nuk jeni gati akoma sepse keni ca të këqij këtu, e keni ca praktika të këqija këtu që natyrisht janë të vërteta, por ne nuk po flasim për të bërë antar, po flasim për të çelur bisedimet e antarësimit. Dhe për t'i hapur këto bisedime na u dha në letër me shkrim se çfarë duhet të bënim. Dhe komisioni certifikoi që i kishim përmbushur.
Tani unë nuk mendoj që në Paris, Berlin apo në Hag apo kudo në Evropë kanë ndonjë që është i punësuar 24 orë në di 7 ditë të javës për të ndjekur Shqipërinë. Ndërkohë që komisioni i ka këta njerëz. Pra ka njerëz që merren me Shqipërinë gjatë tërë kohës dhe flasin për fakte. What is written in the papers. Flasin për atë çka është shkruar në letër, ndërkohë që të tjerët flasin për çfarë mund të jetë shkruar në gazeta. Dhe këtu është ndryshimi, por na duhet që të jetojmë me këtë. Fred përmendi dokumentin e komisionit që doli sot. A shihni një udhëfyes që do ta lejoj procesin të rifillojë qoftë në samitin e Zagrebit në maj, në presidencën e Kroacisë apo përpara, apo si e shihni, mos më pyesni për këtë. Nuk do të them kurrë më që kjo do të ndodhë në këtë stacion apo në këtë stacion. Kam thënë mjaftueshëm, jam shkënjyer mjaftueshëm dhe nuk dua më të them se kur mund të ndodhë kjo. Sepse me këta të gjithë nuk i dihet asnjëherë. Nuk është vetëm një person apo një organizat, janë 27 krerë shtetesh që kanë 27 lloje zgjidhjesh, 27 lloje problemesh, nuk e di asnjëherë se çfarë mund t'i ndodhë ndokujt edhe mund të thotë jo, nuk jemi gati për këtë. Sigurisht, procesi është në drejtimin e duhur, dhe ajo çka është më me rëndësi është që ne po vazhdojmë të bëjmë punën tonë në të njëjtën mënyrë siç do të bënim në qoftë se do të ishin çelur bisedimet për antarësim. Pra Shqipëria vetë nuk po humb kohë, nuk po ulet, nuk po qan, nuk po pret të ndodhë ndonjë mrekulli. Ndoshta e mira e kësaj është që do të ndodhë atëherë kur ne nuk do ta presim që të ndodhë, pra në të ardhmen afërt. Përmendet dallimin midis perceptimit dhe realitetit sa asaj çka është Shqipëria sot. Po të dëgjosh debat në parlamentin francez, holandez, gjithashtu edhe në Bundestag ka shqetësime për krimin, për korrupsionin, në shtetin e së drejtës, dhe ju përmendët reformën e jashtëzakonshme të sistemit drejtësisë që po kryeni, por gjithashtu keni nisur dhe një ofensiv shumë të madhe për këtë çështje të korrupsionit dhe të krimit. Cili është këndvështrimi, pikpamja juaj e këtyre shqetësimeve që dëgjon në parlamentet e mbar Evropës për çështjet e krimit dhe korrupsionit? E di, kur flasim për ne në parlamentet e tyre, nuk na kanë ne në mend, kanë votuesit e tyre. E jo vetëm kaq, por shumë prej tyre. Kanë parasysh jo informacionin që duhet u jepet votuesve të tyre, por atë çfarë duan të dëgjojnë këta votues. Kam pasur një përvojë me një antar parlamenti që ishte raportues për Shqipërinë, nuk po e përmend vendin, por të gjithë mund ta gjejnë, i cili më tha, si mendoni zoti kryeministër që ligji i sheriatit do të bashkëekzistojë me akit e Bashkimit Evropian? I thash, apo prisni që të hapni bisedimet me sauditët, apo me ndokën në lindjen e mesme? Jo. Ju keni ligjin e sheriatit, jeni vend musliman. Jo, zotri, nuk e kemi ligjin e sheriatit, asnjëherë se kemi patur. Dhe nuk e di pse e thua. Dhe edhe pse i thash çdo gjë për këtë, ai shkroi një editorial të hapur pas vizitës në Shqipëri për ligjin e sheriatit si pengesë për çeljen e bisedimeve të antarësimit me Shqipërinë, dhe ky person është raportues, nuk është dikush i zakonshëm. Ka shumë gjëra të tilla që e bëjnë të vështirë për qeveritë, për kryeministrat, për ministrat e punëve të jashtme që kanë nevojë për votat e këtyre njerëzve, duan shumicën, duan të qeverisin në vendet e tyre, që duan të merren me votimet, me zgjedhjet. Ndaj nuk është koha më e mirë në Evropë, koha më e mirë brenda Bashkimit Evropian, por unë shpresoj fort se me komisionin e ri dhe me këtë frym të re që po vjen, që të bëhet më politike geopolitike, dhe pse kjo mund ta bëjë më të vështirë në proces. Më rëndësishmja për ne është që të fillojmë, sepse
njohuritë dhe udhërrëfyesi dhe hapat e mëtejshëm janë më të rëndësishëm se sa pikëmbërritja. Rrugtimi pra është shumë herë më tepër në përfitim të vendit se sa data e mbërritjes. Pak të rrugtim, vendet tona nuk mund të mbeten për një kohë të gjatë në drejtimin e duhur. Më lini që t'ju bëj një pyetje. Kemi folur për politikën amerikane dhe nuk është e fshehtë që në demokracitë perëndimore diçka po ndodh dhe ka një lloj përplasje populiste që po vjen që është në Evropë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, në 2019 pati protesta antiqeveritare në Serbi, në Malin e Zi, në Shqipëri. Pra, në të gjitha këto vende të rajonit nuk u arrit dot një marrëveshje midis qeverisë dhe opozitës, pati bojkotim të parlamentit, pati bojkotim të zgjedhjeve dhe ju u përballët me këtë problem me Partinë Demokratike të Shqipërisë. Çfarë po ndodh në situatën e demokracisë në Ballkanin Perëndimor dhe në Shqipëri? Si mund të funksionojë demokracitë dhe institucionet kur opozita vendos të ri jashtë tyre? Shiko, ne kemi folur shumë gjatë kësaj apo këtyre dekadeve se sa shumë i ka bërë dëm komunizmi vendeve tona. Gjithçka ka pasur lidhje me çfarë ka ndodhur në të shkuarën, por po ndodh shumë çka në të tashmen që lidhet me atë çka ka ndodhur në të shkuarën dhe një nga pikat më të dëmshme është që jemi rritur në një shoqëri ku të tjerët nuk ekzistonin, ku kundërshtari nuk ekzistonte. Ishim vetëm ne dhe ata armiqt. Kësaj kultura e kundërshtimit të tjetrit pa u vrarë domosdoshmërisht nuk u ndërtua. So the whole process of entering in a Kësaj, i gjithë procesi i hyrjes në një demokraci normale është procesi i të kuptuarit që në fund të fundit cilësia e jetës demokratike, ashtu siç dhe cilësia e jetës në një familje, nuk varet nga sa shumë bini dakord me njëri tjetrin, por nga mënyra se si nuk bini dakord me njëri tjetrin. Pra në qoftë se nuk bie dakord, si të thuash me hir apo në mënyrë të mirë, atëherë jeta është e mirë. Nëse nuk bie dakord në mënyrë të çmendur, atëherë jeta nuk është e keqe pra. Pra në një farë kuptimi ne jemi duke u rritur. Ende nuk kemi arritur aty ku duhet. Na duhet kohë dhe përvojë për të arritur aty ku duhet. Dhe nuk e shoh domosdoshmërisht si problem, por e shoh natural, shortcoming in the process of growing up. Një mangësit natyrshme në procesin e rritjes. Dhe sinqerisht, unë mendoj se kemi kaluar një moment mjaft të vështirë, pasi bojkoti u bë tradit në Ballkan. Të gjithë ne kemi bërë bojkotim. U bë e natyrshme, u bë normale. Shpresoj që nuk do të ndodhë kështu për disa vjetë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por asnjëherë nuk kishim pasur bojkotimin e zgjedhjeve. Kështu që kjo ishte një gjë e re dhe duhej refuzuar. Pra nuk mund të ishte e negociueshme. Unë e shoh shumë të pagjas në hapat e mëtejshme që partitë të tjera të bëjnë një të gjë. Pra mendoj që i kemi dhënë fund me bojkotimet, sepse të gjithë kuptuan që në fund nuk fiton. Në fund është më tepër vetë shkatërim që natyrisht dëmton edhe vendin, por nuk të sjell asgjë. Është pra një proces
të pjekurit të mëtejshëm, pra i një pjekje të mëtejshme, i maturimit mëtejshëm. Në Malin e Zi është ndryshme. Nuk ka parti që kanë një të agjenci që kemi ne. Për shumë, ne nuk kemi parti që janë anti-NATO, anti-BE, anti-tregu të lira, po anti-ndonjë gjëje tjetër. Ne patëm diktaturën më brutale komuniste dhe jemi i vetmi vend në ish Evropën lindore që asnjëherë nuk pati parti komuniste. Ka një parti komuniste me 0%, njësoj si rivalet e presidentit tuaj në Iowa. Kështu. Në Malin e Zi është ndryshe. Ata kanë kundërshti pra ndaj integrimit në NATO, kundërshti ndaj objektivave të mëdhenj strategjik. Do të përmend disa prej këtyre çështjeve strategjike, por ende për çështjen e rajonit, pavarësisht këtyre ndarjeve apo përçarjeve në rajon. Ne ju kemi parë me presidentin Vučić, me kryeministrin Zajev, jeni takuar tashmë 3 herë për të shpejtuar integrimin rajonal, bashkëpunimin ekonomik, mini Schengeni dhe në fakt keni qenë shumë i hapur për të folur lidhur me atë çfarë është thënë që është alternativë ndaj Bashkimit Evropian. Keni thënë që nuk është plan për Jugosllavinë, nuk është nevojë pra. Çfarë nën kuptoni me këtë? Ku e shihni? Cili në drejtimin që do të shkojë kjo? Për momentin jam tradhtari i përkryer, së paku në imagjinatën e njerëzve që nuk e kuptojnë që nuk mund të ndërtosh paqe dhe prosperitet me të njëjtat instrumente dhe armë me të cilat ke luftuar për liri. Është e pamundur. Ajo çfarë po përpiqemi të bëjmë dhe që mendoj se duhet të vazhdojmë të bëjmë, sot kemi patur edhe bashkëbisedime për këtë, gjithashtu edhe dje në shtëpinë e parë dhe sot me sekretarin e shtetit për faktin se sa e rëndësishme është që këtë Schengen rajonal ta çojmë përpara. Nuk e di pse e quajnë mini Schengen, sepse për kufizim nuk mund të pëlqejë asnjë gjë mini, duke qenë se jam maksi. Por është një Schengen rajonal, jashtu quajtur i tillë për të theksuar projektin e zbatimit të 4 lirive të BE-s në rajonin tonë, lirinë e lëvizjes së njerëzve, të mallrave, të kapitaleve dhe të shërbimeve. Do t'ju jap vetëm një shifër dhe nuk është shifra ime, është një shifër që vjen nga një studim i Bankës Botërore. Në mbështetje të procesit të Berlinit, koha e pritjes në kufit e Ballkanit për njerëzit dhe mallrat brenda një viti është më shumë se sa 1000 vjet. Pra, për çfarë drejshin të duhet të mendohesh? Për çfarë drejshin të duhet të mendohesh? Si nuk e kupton, si mund të mos ta kuptosh që ta shkurtosh të kohë, të bësh të mundur që njerëzit, mallrat lëvizin më shpejt, është e mirë për të gjithë. Së dyti, është mjaft interesante që ambasadori Grenell nxiti marrjen e vendimit për të rivendosur fluturimet midis Prishtinës dhe Beogradit. Të gjithë në Prishtinë përgëzuan këtë. Edhe unë e përgëzova, por po ta kisha thënë unë, vetëm ta kisha thënë, jo ta kisha bërë, ndoshta s'do të isha këtu sot, do më kishin prerë kokën. Pra, ka shumë mentalitet që duhet të ndryshoj, duhet të kuptojmë që nuk është një alternativë ka shi Bashkimit Evropian. Kjo është të bëjmë me njëri tjetrin atë çka nuk mund të bëjmë ende me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Në të njëjtën kohë, kjo është një përgatitje për të qenë antar të mirë të BE-s. Pash një gjë interesante në metodikën e re, që nuk ka qenë deri më tani në procesin e integrimit, që ka të bëjë me fqinjësinë, me bashkëpunimin rajonal, me sjelljen e fqinjësisë së mirë. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk mund të shkojmë kurrkund nëse mbetemi të izoluar në tregjet tona të vogla, e nëse vijojmë ta shohim njëri tjetrin
what happened in the past. Of course, me syrin asaj çka ka ndodhur në të shkuarën. Natyrisht, kjo nuk do të jetë as pak një zëvendësim apo minues i dialogut midis Prishtinës e Beogradit që duhet të vazhdojë. Dhe kjo nuk ka as pak të bëj me mendimin apo qëndrimin tim për këtë. Pasi qysh prej ditës së parë e gjatë gjithë kohës kam thënë që Serbia duhet ta njohë sa më shpejt të mundur Kosovën. Për Serbinë është një mak nga i cili Serbia duhet të çlirohet. Kosova është një realitet që nuk mund të ndryshojë. Në të njëjtën kohë, sidoqoftë, na duhet të punojmë së bashku, na duhet të gjejmë se çfarë dhe ku mund të punojmë së bashku. Natyrisht, për këtë nuk bijem dakord, por kjo nuk është arsye që të ngrim gjithçka dhe të kthejmë shpinën në njëri tjetrin sepse nuk ndihmon askënd. Askënd. You have a conflict. Big conflict. Aktualisht kemi një konflikt të madh në Ukrainë dhe presidenti i Ukrainës ulet bashkë me presidentin e Rusisë dhe flasin se si të hedhin hapa përpara. Ata janë në luftë aty në këtë zonë. Pra, si mund të shmangësh të flasësh? Mendoj që është një mesazh i rëndësishëm. Jeni këtu në Washington në momentin që Kosova pati qeverinë, pra ka ardhur në fuqi qeveria dhe Albin Kurti është homologu juaj kryeministër. Disa janë të shqetësuar që në të shkuarën vetëvendosja shprehur për dëshirën për të bashkuar me Shqipërinë. Si e shihni qeverinë aktuale të Kosovës për menaxhimin e këtyre çështjeve apo dialogut me Beogradin? Poezia e opozitës nuk është njësoj me prozën e qeverisë. Kjo është çështja. Natyrisht, çështja është që është mirë që ata kanë një qeveri të re, dhe mezi pres që të punoj së bashku me ta për në marrëdhënien tonë, dhe është një temë që ka qenë gjithmonë ëndra ime dhe ëndra e çdo shqiptari të Shqipërisë dhe Kosovës, kufiri që të bëhet tërësisht fluid. Why this was not possible? Pse nuk ka qenë e mundur kjo? Sepse me njëherë, sa po ta përmendja, jo në Beograd, po këtu në Washington, apo në Bruxelles, njerëzit do më thonin, mos jetë çmendur. Kjo është Shqipëria e madhe. E po kështu edhe në Beograd, natyrisht do ta thonin gjë të tillë. Tashmë kemi një marrëveshje në cilën kufit mund të jenë tërësisht të hapur. Ka njerëz që thonë, mos duhet të kërkojmë leje serbëve për kufirin tonë? Çfarë është kjo? Kjo është të tallesh me njerëzit. Kjo është t'i marrësh njerëzit për budallej. Natyrisht, duhet një marrëveshje e përbashkët. E më pas, mund ta bësh këtë gjë me gjithëkënd. After having convinced, pasi the funny and sad thing is having convinced Serbs and the president of Serbia, serbët dhe presidentin e Serbisë që të mos ta linin jashtë lëvizjen e njerëzve, sepse ata donin vetëm përfshinin kapitalin madhra te lëvizjen e transaksioneve, po ndërkohë që nuk donin lëvizjen e njerëzve sepse kishin frikë se nëse do të hapeshin kufita atëherë shqiptarët lëvizin do të bëjë kjo Shqipëria e madhe. Po kjo nuk është e vërtet. Do të kemi 2 shtete, siç do të jenë 6 shtete në Ballkanin Perëndimor, por do të kemi komunikim normal ashtu siç në Bashkimin Evropian. Dhe kjo do të bënte që shqiptarët të lëviznin në midis njëri tjetrit tërësisht të lirë. Kjo është diçka që mendoj se mund ta zgjidhim, sepse kur je në qeveri është shumë ndryshe. We can work together and I hope tashmë mund të punojmë së bashku dhe shpresoj që sa më shpejt të qartësojmë këtë shtrembërim lidhur me Schengenin rajonal e të mund të bëjmë përpara me kufit tanë. Ka dhe diçka tjetër. Nuk është një BE e vogël në kuptimin që të gjashtët duhet të kenë konsensus, të gjithë duhet të bëjnë të njëjtën gjë, jo. Nuk ka veto, nuk ka paragjykim, nuk ka kushtëzim. Pra, gjithë secili mund të bëj pjesë
apo të zbatoj pjesë të saj si çdo. Pra, ideja është që nuk është e thënë që Kosova të bëjë me ne apo të bëjë me Serbinë të njëjtën gjë. Është si puna për shembull Mali i Zi është pjesë e iniciativës dhe më thotë që na pëlqen pjesa më e madhe e saj, ka gjëra që nuk na interesojnë, por vetëm për faktin që është shumë elastike, shumë fleksibël, nuk ka nevojë që të bësh çdo gjë me të njëjtin ritëm. Dua tashmë ta hap bisedën për pyetje nga ekipi që kemi këtu. Më tërhiqni vëmendjen sepse mua më pëlqen që t'ju jap fjalën. Kemi gjithashtu edhe ekip të bordit drejtorëve. Më lini që t'ju të marrë disa pyetje këtu dhe pastaj të tjerët që duan të më tërheqin vëmendjen. Ju lutem prezantoni dhe bëni pyetje, jo deklarata. Keda Kostreci, zëri i Amerikës, shërbimi në Shqip. Do ta bëj pyetjen në anglisht apo si preferoni, zoti kryeministër? Do t'ishte mirë po ta bënit në anglisht. Nuk e kuptoj se do ta bëni në shqip apo për të thënë që kryeministri shqiptar nuk foli shqip në Amerikë. Okay. Do t'ishte një tjetër fajimi. Do të nis me njëherë. Së fundi ka pasur një akt normativ në Shqipëri. Një akt serios i qeverisë shqiptare për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Sapo ka filluar të zbatohet dhe është përgëzuar. Dua t'ju pyes, duke qenë se keni 6 vjet në qeveri dhe kjo çështje është kaq e rëndësishme sa që është dashur që të dilni me këtë akt normativ. Ndjeni ndonjë lloj përgjegjësie se pse nuk është bërë më parë? Dhe për të vijuar me këtë. Keni folur apo keni vepruar shumë fort, jo vetëm në kuadër të këtij akti, por gjithashtu edhe veprime të tjera kundër krimit dhe korrupsionit, por në të shkuarën me njerëz të partisë suaj që janë akuzuar për lidhje me krimin e organizuar. Keni reaguar ngadalë apo s'keni reaguar as pak? Zoti kryeministër, dua t'ju bëj një pyetje për rolin e kryesisë që Shqipëria ka në SHBA. E sidomos sa i takon Ukrainës, sepse siç ju e përmendët në fjalimin hapës të seancës hapëse të kryesisë së radhës SHBA-s, është çështja më e rëndësishme në cilën përballet SHBA-ja. Ju udhëtuat në Ukrainë si detyra e parë, pakti i parë i kryetarit të radhës në SHBA. SHBA luan një rol jetik me misionin e posaçëm monitorimit dhe me grupin trepalësh. Pra, cila është ndjesia juaj për situatën në Ukrainë, duke qenë se keni qenë aty dhe perspektiva për një armë pushim të mirëfillt dhe përtejti për një paqe legjitime. Faleminderit që e përmendët ambasadoren. Nëse nuk e dini, Shqipëria mban kryesinë e radhës SHBA-s aktualisht. Faleminderit zoti kryeministër. Nuk ju referuat shumë agjendës suaj ekonomike. Pra, po pyesja veten nëse mund të përmbledhnit përparësitë tuaja në këtë pikë, sidomos aspiratat për një bashkëpunim më të ngushtë ekonomik midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk ju referova agjendës ekonomike sepse s'më pyetën. Kështu që normalisht njerëzit kanë qejf të pyesin për politikën, jo për ekonominë. Ishte fajimi gjithi. Që në fakt është mirë për politikanët përgjithsisht. Do ta nisja me pyetjen e parë. Është një pyetje e mirë, përse jo përpara? Përgjigja është shumë e thjeshtë. Si mund të bëhej kjo më parë? Si mund të bëj përpara se sa të kishim prokurorinë posaçme që lindi nga procesi i dhimbshëm i reformës drejtësisë dhe vettingut. Pra si mund të guxonim përpara që të ndiqnim pasuritë dhe financat e krimit organizuar? Si mund të imagjinonim të sekuestronim dhe më pas të konfiskonim pasuritë
e mbledhura nga aktivitetet e paligjshme me gjykatat që kishim gjatë gjithë këtyre viteve. Gjykatat që kemi pasur gjatë gjithë këtyre viteve dhe që ende kemi në pjesën më të madhe janë tërësisht të infektuara nga krimi I organizuar. Kemi gjyqtarë dhe prokurorë të cilët jo thjesht bashkëpunojnë me krimin organizuar, por janë pjesë e krimit organizuar. Kësaj, na u desh të prisnim me durim momentin në të cilin mund të punonim në një terren ku policia nuk do të poshtërohej kur t'i referon të çështje prokurorisë dhe gjykatës. Tashmë kemi zyrën e prokurorisë së posaçme që është ngritur për këtë qëllim. Dhe kemi dhe gjykatën e posaçme të krimeve të rënda. Më duhet t'ju them që këto çështje do të gjykohen në gjykat nga personat që kanë kaluar vettingun dhe kjo përbën një ndryshim mjaft të madh. E para. E dyta. Me ndihmën dhe nxitjen e miqve tan amerikan, hartuam një akt ligjor I ashtu quajtur ligji për dekriminalizimin për të gjithë ata që duan të zgjidhen. Për të gjithë ata ka një kontroll të imtësishëm të gjithë historisë së jetës së tyre dhe në qoftë se kanë një lloj dënimi nuk mund të zgjidhen. Ne jemi në vijim të procesit të vettingut të gjyqtarëve dhe të prokurorëve dhe po themi që të gjithë ata gjyqtarë e prokurorë që nuk justifikojnë pasuritë e tyre janë jashtë sistemit, pra do dalin jashtë sistemit, por po kështu mund të nënshtrohen hetimeve dhe padive në të ardhmen. Ajo çfarë po bëjmë tani është mjaft e thjeshtë. Është e vështirë. Është e guximshme, por e thjeshtë. Të gjithë ata që janë dënuar për trafikim të narkotikëve, të qenieve njerëzore, për mafjen, për financimin e terrorizmit apo për pjesëmarrje në çdo lloj veprimtarie të lidhur me terrorizmin, si dhe në vrasja apo në një sër krimesh të rënda, duhet të vërtetojnë që shtëpia, biznesi, automjetet, toka, vijnë nga puna, jo nga aktivitetet e palishme. Është e thjeshtë. Policia ka apo duhet thjesht të raportoj bazuar në një listë të mbyllur, sepse ka një regjistër të personave të dënuar. E dim se kush janë ata, gjithë e dim. Është një listë e mbyllur, nuk mund të jetë selektive. Nuk është diçka që ti e zgjedh sipas dëshirës. Është thjesht një situatë ku të gjithë duhet të përgjigjen. Policia dërgon një dokument, I kërkon subjektit që brenda 48 orëve të plotësojë një formular, që ka disa pyetje dhe është prokuroria e posaçme që do të duhet t'i shqyrtojë këto dokumente brenda 15 ditëve. Më pas të kërkoj sekuestrim, pra dhe vendim sekuestrimi nga gjykata e posaçme brenda 15 ditëve. Këto pasuri sekuestrohen dhe më pas ka një proces të rregullt ligjor që vazhdon jo më gjatë se sa 6 muaj për të vendosur nëse do të konfiskohen apo jo. Ky është procesi. E njëjta është edhe për bllokun e dytë, për personat që janë akuzuar për krime të tilla, por që nuk janë dënuar për shkak të sistemit të korruptuar. Edhe një herë, nuk është proces gjyqësor, është thjesht një verifikim administrativ. Për shembull, zotëri ke një standard të caktuar jetese që është I jashtëzakonshëm, zoti të bekoft nëse e ke prej punës e nëse kjo nuk ka të bëjë me veprimtaritë e shkuara kriminale, por duhet ta vërtetosh këtë, jo shteti, jo policia, jo prokuroria. Ti duhet ta vërtetosh këtë. Nëse nuk e vërteton dot, atëherë kaq ishte. Ka njerëz që pyesin, po pse merreni me ata? Pse s'merreni me politikanët? Sepse politikanët
është të thjesht, shumë e thjesht, nuk është qeveria, nuk jam unë, nuk është policia që duhet të merret me çdo keqbërje të politikanëve, është sistemi i drejtësisë. Kjo është arsyeja pse ne po reformojmë drejtësinë. Sigurisht do të kërkoj kohë, sigurisht do të kërkoj forcën e institucioneve, por nuk jemi në 1945-ën, falë zotit. Unë nuk kam pushtetin e 1945-ës që të ndjek nga pas të gjithë politikanët e të them keni bërë diçka të gabuar apo dua të shoh që keni bërë. Ne kemi një inspektoriat që vlerëson pasurinë e politikanëve dhe ky është institucioni i vlerësimit që kemi deri tani. Por nëse në të ardhmen politikanët kapën në flagrancë pra duke bërë diçka të gabuar dhe nëse ata dënohen siç janë dënuar këta njerëz, sepse këta nuk janë njerëz që ne dyshojmë apo që policia dyshon se janë kriminal. Natyrisht ka persona të cilët janë në hetim e sipër në Shqipëri apo në Bashkimin Evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nuk janë në këtë listë. Kështu që nuk po flasim për dyshim, flasim për persona të cilët janë dërguar në gjykat, të dënuar apo të paditur nga prokuroria. Edhe për partinë është e njëjta gjë. Partia nuk është një vend ku ti bën hetime dhe gjyqe. Partia nuk është vendi ku ti zgjedh se kush do të marrë pjesë. Dhe partia asnjëherë nuk gjykohet nga keqbërja e disa individëve, por gjykohet nga mënyra se si reagon. Nëse partia bëhet avokate në mbrojtje për të shfaqsuar përpara publikut njerëz të cilët kanë lidhje me gjëra jo të mira, atëherë kjo përbën problem. Por nuk mund të më thuash një rast të vetëm ku ne nuk jemi distancuar kur drejtësisë është dashur të bëj punën në vetë. Ndjes, po jemi e vetmja parti që e kemi bërë këtë. Kjo është përgjigja. Kur bëhet fjalë për Ukrainën, ne vizituam zonën e konfliktit dhe është ferri mbi tokë. Është jashtë çdo fuqie që unë kam për të shpjeguar se çfarë pam. Ka një lumë të vogël që ndan dy zonat në konflikt i ashtu quajtur apo e ashtu quajtur zonë ndërmjet me mos angazhimit. Nga njëra anë janë separatistët apo sido që t'i quani, nga ana tjetër është shteti sovran Ukrainas. Ata kanë rënë dakord të ndërtojnë një që ka gjerësi vetëm për të kaluar një ambulancë, jo më shumë. Vetëm një ambulancë mund ta kalojë urën dhe ende nuk kanë rënë dakord që ambulanca të kalojë nëpër të gjithë urën. Në këtë urë me temperatura gati të pamundura, me një erë vrastare, ka 10.000 njerëz që e kalojnë në ditë, 90% janë të moshuar, sepse ju duhet të shkojnë nga ana tjetër që të marrin pensionet, ju duhet që të marrin barna. Spitali është në anën tjetër, ju duhet të shkojnë natyrisht dhe në spital. Dhe ka njerëz që vdesin duke ecur, vdesin sepse ambulanca nuk mund të çojë një pacient në spital, ndalon në një pikë të caktuar dhe pacienti duhet mbajtur nga mjekët dhe pacienti vdes. Pra shkon deri në këtë pikë. Më thuhet që është më mirë nga çka qenë. Kështu që përfytyrimi im nuk mund të më çojë tek më keq se sa aq, megjithatë është më mirë thon, sepse më parë vriteshin 24 orë në ditë, ndërkohë që tashmë ka një armë pushim gjatë ditës. Së paku njerëzit mund të ecin e të kalojnë urën, përpara nuk e bënin dot, ndërkohë që gjatë natës misioni monitorimit nuk mund të qëndrojë aty.
e ka të shtëna. Duhet të investojmë më shumë në teknologji dhe survejim me video, por është vërtet e vështirë. Do të ishte mirë, teorikisht, që të çonim të rinj të llastuar, të shihnin. Po ndodh tani në kontinentin ton. Po ndodh në një vend që jo larg në kohë ishte një vend i mirë. Pra kjo është jeta. Ndonjëherë njerëzit tanë prirën të krahasohen me Francën, Gjermaninë dhe Italinë. Jo me Italinë, sepse dikush më tha një ditë kur po flisja për tërmetin, ki durim, shikoj Italinë, ka 10 vjet s'ka rindërtuar ende tërësisht. Po pse na krahason, më tha, me Italinë? Italia nuk është zhvilluar, duhet na krahasosh me vende tjera më të zhvilluara. Ishte për Shqipërinë, nuk ishte në Amerikë, ishte në Shqipëri. About economy, Sa i takon ekonomisë? we got this very strong hit. Ne morëm një goditje mjaft të fortë, mjaft të rëndë. Vlerësimi i pas katastrofës beyond the billion është përtej 1 miliard eurosh, is quite big. që për ekonominë tonë është shumë. And but our goal is to reconstruct. Megjithatë, objektivi ynë është të rindërtojmë gjithçka, por jo certain important projects. Të shkurtojmë projekte të rëndësishme duke nisur nga shërbimet, por gjithashtu edhe në raport me buxhetin e mbrojtjes na duhet që të vazhdojmë. Jo ta çojmë deficitin e borxhin në pikën e shpërtimit, nuk do të rrisim borxhin, do të ngadalsojmë paksa ritmin e uljes së borxhit. Do të shtrijmë paksa deficitin, ndërkohë që jemi në pritje të konferencës së donatorëve më 17 shkurt. Do të marrim, shpresoj, ndihmë. E di që do të jetë shumë larg të tërë sasisë së parave që na duhet, megjithatë kemi disa gjëra të mira ndërmend, si thotë presidenti Trump, por nuk kam ndërmend t'ua them sot. Mr. Prime Minister, thank you. Zoti Kryeministër, faleminderit shumë. Ashtu siç tha Fredi në fillim, pjesë e ekipit që është këtu është pjesë e ekipit të Balkans Forward, Ballkani përpara, që në fakt merret me çështje se si të mbajmë të angazhuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si të zgjerojmë zhvillimin ekonomik, natyrisht edhe në kuadër të këtij tërmeti shkatërrues. Është shumë e rëndësishme që të mbështetim procesin e reformave në rajon, që ne të jemi për krah jush dhe fqinjve tuar që të mbetin të ankoruar në perëndim, dhe kjo është ende punë e papërfunduar. Duhet të falenderoja që erdhet këtu në Këshillin Atlantik, që e hapët veten përpara kësaj audiencë dhe audiencës tjetër që na ndjek. Ju lutem bashkohuni me mua që të përgëzojmë kryeministrin.